Rrethuar me male nga të gjitha anët në moglit të maliqit, duket se koha ka mbetur në vënd. Dikur në zonë kishte rreth 250 familje, sot kanë mbetur 50 prej tyre. Po, jo po ikim, po ka nikur, vetëm sa të moshuar kemi ngelur. Po, ka ndodhur nga fukara lajku. Po, ka nikur nga keqa, se s'kanë qërë bëjnë këtu, atë një co pasenë si kishin, unë ka nequr. As gjeska, këtu ne matë marri makinën 78.000 lek, ikim e vejmin korç. Gjithkush dëshiron që të ikë nga atje, pasi mundësit për një jetë normale, janë të pakta. Po me energji elektrike, keni probleme që të dimët? Dhe i kemi, një jetë të rritë. Putën telat? Po putën telat, se janë që në konën bejtë. Ka probleme me energji elektrike në dimër? Po, ka. Ka. Sa ditë ju ka qëlluar të rritë? Vete, një avë rritë. Se bëjmë me qërinjë, me borçë, me mi marrë bati qërinjë borçë dhe i bëjmë. Edhe shkolla që dikur ishte e mesme është mbyllur, dhe atje mësojnë vetëm pak nxënës të shkollës nënvjeçare. Edhe administratori i Moglicës, Feta Hoxha, nuk bën përjashtim nga ata pak banorë që kanë mbetur në zonë. E ardhmja e Moglicës duket se është edhe më e zymt. Moglica është dhe fshat patok. Për zonën tonë për të jetuar është emigracioni, sidomos fshati Moglicë. Fshatat për Dushari, Zereci, kalvi largim të rive më pak, po dhe këta kanë ikur. Investimet e munguara dhe lënia në arreste zonave rurale duket se po boshatis këto të fundit nga njerëzit, ndërsa shqetësimin artikulojnë banorët pothuese në të gjithë vendin.